Ju përshëndes sërish nga studio e lajmeve këtu në ABC News, ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Kryeministri Rama thotë se mazhoranca do të vazhdojë detyrën për të cilën është mandatuar nga qytetarët pavarësisht largimit të opozitës. Në një mesazh 32 minutësh, shefi i ekzekutivit ta megjithatë se mbetet i hapur për dialog me opozitën. Opozita dorëzoi sot mandatet në kuvend gjatë një proteste paqësore 3 orëshe. Gjatë fjalimit protest, Basha ju drejtua ndërkombëtarëve: "Mos më kërkoni asgjë që nuk do ta pranonin qytetarët tuaj." Edhe Departamenti Amerikan i Shtetit i bëri thirrje opozitës të mos dorëzonte mandatet. Mesazh i njëjtë dhe nga shefja e diplomacisë Bashkimit Evropian. Raportuesi Knut Fleckenstein tha se kjo mund të sjellë shtyrje të negociatave. Peticion për bashkimin e Mitrovicës së Jugut dhe asaj veriut dorëzohet tek presidenti Thaçi. Kryekomunari i Jugut kërkoi trajtimin sa më shpejt të kërkesës në kuvend, por hasi në kundërshtinë e ministrisë për pushtetin vendor. Ish kryetari të parlamentit. Nisim tani mëngjesisht me lajmet. Pak orë pasi opozita dorëzoi mandatet në kuvend, kryeministri deklaroi se nuk ka ndërmend të tërhiqet. Në një mesazh 32 minutësh nga foltorja e qeverisë, shefi i ekzekutivit tha se çfarë i ofron opozitës është dialogu e jo zgjedhjet e parakohshme, sepse sipas tij qytetarët janë me të. Përgjegjësia jonë është të vazhdojmë drejt në rrugën që na kanë përcaktuar zgjedhësit tanë, si e të shërbejmë me përkushtimin më të madh të gjithë shqiptarëve, pa asnjë dallim. Aq më tepër në këto kushte, kur qytetarët demokrat si përfaqëson më askush në tebullin e demokracisë dhe të fjalës popullit mes dy palë zgjedhjeve. Kjo është një temë për të shqetësuar seriozisht më tutje. Kjo e qasjes dhe e ndërveprimit tonë me demokratët, njerëzit e zakonshëm, të mirë dhe të ndershëm të këtij vendi. Njëkohësisht dora e bashkëpunimit dhe dialogut me opozitën, pavarësisht vetëpërjashtimit të saj ekstrem nga jeta parlamentare, është e shtrirë dhe do të mbetet e shtrirë. Edhe kjo temë me siguri do të ketë kohën e vetë shtjellimit më herët se vonë, sepse jeta parlamentare e atyre që sot lanë mandatet, me sa duket mbaroi për këtë legjislaturë, por jeta politike vazhdon. Ashtu si kundër, kjo shumicë qeverisëse do të vazhdoj punët për Shqipërinë, jo sikur s'ka ndodhur asgjë, po dhe sepse kjo që ndodhi na ngarkon me një përgjegjësi edhe më të madhe në udhëheqjen me larg pamësi dhe maturi të vendit dhe në shërbimin me përulësi dhe urtësi ndaj njerëzve të zakonshëm të këtij vendi pa asnjë dallim. Dallimi nga sot është se ata që ikën do të bëjnë çmos që të përçajnë më shumë. Ne që jemi këtu do të bëjmë çmos që të bashkojmë më shumë. Para ditën e sotme, deputetët e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim kanë dorëzuar kërkesat për heqjen dorë nga mandatet e deputetëve. Ka ndodhur kjo pas protestës paqësore që zhvilluan përpara parlamentit. Ora 10 i gjeti protestuesit përpara godinës së seancave plenare. Por kryeopozitarit Lulzim Basha ju deshën edhe 20 minuta të tjera tu bashkohej pasi priti protestues të ndaluar nga kontrollet e policisë në rrugën e tyre drejt Tiranës. Simbolet i dhanë mesazhin e tyre forcave të shtuara të ruajtjes së rendit. Deputetët e opozitës morën fjalën me radhë për të artikuluar atë që kishin firmosur vetëm një ditë më parë, dorëzimin e mandatit të deputetit. Nuk e kam parë ndonjëherë këtë shesh më të bukur se sot. Nisim bashkë sot me 21 shkurt, një rrugtim të ri, bashkë me qytetarët, bashkë me gjithë Shqipërinë. Unë e mora prap mandatin. Kjo është rrugë që mund të jetë gjatë e vështirë, por nuk ka më kthim prap. Dhe s'kemi rrugë tjetër. Nuk kemi rrugë tjetër. Nuk na kanë lënë shtek. Kjo përveç protestës së rrugës. Do të vi dita që do t'i kthehemi asaj sallës, po do t'i kthehemi si burrat. Sot jam një prej jush. Jam në zemrat tuaja, jam në dhimbjet tuaja, në zërin tuaj. Unë jam këtu me ju për Shqipërinë europiane. Fitore! Ora 10 i gjeti protestuesit përpara godinës së seancave plenare. Por kryeopozitarit Lulzim Basha ju deshën edhe 20 minuta të tjera tu bashkohej pasi priti protestues të ndaluar nga kontrollet e policisë në rrugën e tyre drejt Tiranës. Simbolet i dhanë mesazhin e tyre forcave të shtuara të ruajtjes së rendit.
Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, një pjesë të fjalimit të tij ja dedikoi kujtthirrjet për mos ushtrim dhune, ja drejton protestuesve. Sytë e Europës, sytë e botës emancipuar demokratike dhe partnerit ton strategjik, demokracisë më të madhe të botës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë sot të ky shesh. Lulzim Basha do të qëndrojë në krahun tuaj në këtë betejë. Ne nuk jemi populli dhunës, ne jemi populli lirisë, ne jemi populli demokracisë, ne jemi populli Shqipërisë, ne jemi erdhja europiane e vendit. Ndaj ju them, miqtë e mi, kërkomni gjithçka që unë mund t'ju jap e do t'ua jap si lideri i opozitës dhe në emër të popullit bashkuar. Po mos më kërkoni kur të pranoj për popullin tim atë që s'do të pranonit kur për popullin tuaj. Ish kryeministri Sali Berisha bashkimin e protestuesve e sheh si fundin e qeverisë Rama. Ju e shihni çfarë bashkimi madhështor i shqiptarëve është, i cili e bën absolutisht të pashpres narkoshtetin, kakistokracin, kreun e tyre të Meduzës e të vinë kristaq urrejtja. Si shihni masat e marra nga policia, janë të shtuara në krahasim me ato të 16 shkurtit? Turpi dheut, një lloj si një shtetërrethim në juntat ushtarake, pra janë në grahmat e fundit, ja kanë mbadh. Për djegjen e mandateve, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ja dedikoi edhe atyre uniformave blu. Mandatet tona, më shumë se kur, janë për gjithë ata, djemë dhe vajza policë, të cilët e duan Shqipërinë dhe e duan popullin e tyre. Motra dhe vëllezër, sot mandatet tona nuk janë më fasad e narkoshtetit. Kur flakadanët dhe shashkat filluan të hidheshin në drejtim të kordonit të policisë, Kryedemokrati Lulzim Basha ftoi protestuesit të ndiqnin drejt kryesisë së kuvendit, ku dorëzoi ndërheqjet e firmosura një ditë më parë nga deputetët e tij. Për mbylljen e protestës dhe falënderimet ndaj pjesëmarrësve i bëri nga selia e forcës politike që drejton, obori i së cilës u shtoi me thirrjet. Aty ku entuziazmi dhe emocioni rriti dozat e patriotizmit. Kush është burrë, nuk frikohet, por te si një dëshmor. Në cilësinë e qytetarit të thjesht, Lulzim Basha ftoi shqiptarët ta ndjekin në këtë betejë të nisur më 16 shkurt për ta vijuar me betejën e radhës në Tiranë, Shkodër, Elbasan, Durrës, Tropoj dhe anën mban Shqipërisë, përfundoi ai. Zëvendës kryetaria socialiste e kuvendit, Vasilika Hysi, thot se parlamenti funksionon edhe me mungesën e opozitës. Në studion e ABC News, ajo bëri edhe interpretimin e kodit zgjedhor për vakancat dhe tha se mandatet e refuzuara të opozitës i kalojnë mazhorancës. Në radh parë do presim zbatimin e kodit zgjedhor, edhe të kushtetutës që rregullon këto aspekte për të parë se sa nga vendet vakante që janë krijuar ose do krijohen, sepse do fillojmë tashmë të mësojmë nesër se cili është numri i kërkesave personale për ndërprerjet mandatit, dhe më pas do të shikojmë se kush do të pranojë plotësimin e vakancës. Po nga ana tjetër, kuvendi funksionon dhe për të pasur një funksionim të seancave plenare, duhet kemi 71 deputet
Dakord, mbaron kjo situata që kalon kërkesa nga kuvendi, kryesia e kuvendit në KQZ, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me radhë. E zëm se janë 85 deputet në fund që dalin edhe të Partisë Demokratike dhe të LSI-s. Këtë pjesë të mbetur të deputetve nga 140 që ka i parlament, si do plotësohet? I plotëson partia tjetër. Në rast se mbaron lista nga opozita, i plotëson mazhoranca. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje opozitës të mos i dorëzojnë në mas mandatet dhe të dënojë publikisht dhunën e ushtruar gjatë protestave. Qëndrimi bëhet i ditur nga zëri i Amerikës, referuar një zëdhënësi që ka informuar se zëvendës ndihmës, sekretari i Shtetit për Europën, Matthew Palmer, ka zhvilluar mbrëm 2 biseda të veçanta telefonike me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi. Sipas zëdhënësit të dashit, zoti Palmer u bëri thirrje të dy udhëheqësve të opozitës të qëndrojnë të angazhuar në mënyrë konstruktive në proceset demokratike, duke theksuar rolin etik që partitë e opozitës duhet të luajnë në një shoqëri demokratike. Diplomati i lartë amerikan, siç u shpreh zëdhënësi për zërin e Amerikës, i këshilloi dy kryetarët e partive kundër dorëheqjeve të koordinuara dhe në mas të deputetëve të opozitës nga parlamenti, pasi kjo do të dëmtonte përpjekjet për reforma dhe do të dëmtonte një institucion të rëndësishëm të demokracisë. Zoti Palmer, ndërsa theksoi mbështetjen e Shteteve të Bashkuara për të drejtën e qytetarëve për të protestuar në paqe, u bëri thirrje si zotit Basha dhe zonjës Kryemadhi të hedhin poshtë dhe të dënojnë publikisht gjithë dhunën. Diskutime konstruktive mes qeverisë dhe opozitës shqiptare kërkojnë dhe shefja e politikës së jashtme në Bashkimin Evropian Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn. Apeli dy zyrtarëve të Bashkimit Evropian erdhi përpara se opozita të niste protestën paraditën e sotme përpara godinës së parlamentit. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federica Mogherini dhe komisioneri për zgjerimin Johannes Hahn kanë reaguar nëpërmjet një deklarate të përbashkët për shtyp, si për zhvillimet më të fundit politike në Shqipëri dhe për protestën e organizuar nga opozita. Ata shprehen se mbështesin të drejtën e qytetarëve për t'u angazhuar në demonstrata paqësore, si një tipar thelbësor dhe një vlerë thelbësore e demokracisë. Por thonë se denoncojnë fuqimisht çdo retorik nga udhëheqësit politik që bëjnë thirrje për dhunë. Në deklarat, Mogherini dhe Hahn thonë se vendimi i opozitës për heqjen dorë nga mandatet e tyre pengon seriozisht funksionimin e demokracisë në Shqipëri. Parlamenti është vendi ku reformat dhe zhvillimet përkatëse duhet të diskutohen dhe të zhvillohen e jo të bojkotohen. Këto vendime dhe akte janë kundërproduktive, shkojnë kundër zgjedhjes demokratike të shtetasve shqiptar dhe minojnë progresin që vendi ka bërë në rrugën e Bashkimit Evropian. Ata thanë se Bashkimi Evropian pret që të gjithë anëtarët e parlamentit shqiptar të mbrojnë idealet dhe parimet e demokracisë, të vazhdojnë të shërbejnë në kuvend dhe të marrin të gjitha masat e nevojshme për të shmangur aktet e dhunshme dhe deklaratat nxitëse. Ne po ashtu presim që qeveria dhe opozita të angazhohen në diskutime konstruktive me qëllim të kalimin e situatës aktuale politike në të mirë të Shqipërisë dhe qytetarëve të saj. Edhe gjatë një takimi me ministrin në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme Gen Sakaj, zonja Mogherini tregoi interes për situatën e fundit në Shqipëri dhe theksoi nevojën për pjekuri politike dhe përgjegjshmëri kombëtare në këtë periudhë kyçe të procesit të integrimit. Gjatë takimit në Bruksel, ministri Sakaj vlerësoi kontributin e veçantë të zonjës Mogherini për nxitjen e përparimit të Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, veçanërisht rolin e rëndësishëm në mbështetje të perspektivës evropiane të rajonit tonë. Sakaj rikonfirmoi vendosmërinë e qeverisë shqiptare për të vijuar me ritmin e reformave në mënyrë që të konsolidohen më tej rezultatet e qëndrueshme në agjendën evropiane, që do të mundsojnë hapjen e bisedimeve të antarësimit me Bashkimin Evropian. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian vlerësoi arritjet e deritanishme në 5 prioritetet e vendosura nga Bashkimi Evropian, sidomos në fushën e drejtësisë. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian Knut Fleckenstein dënon dhunën në protestë dhe kujton se organizatorët e protestës janë përgjegjës për akte të tilla. What I have heard sounds quite dangerous. Për momentin, ajo që kam dëgjuar unë tingëllon shumë e rrezikshme. Kam dëgjuar që opozita jo për herë të parë do të djegë mandatet dhe këtë nuk e kuptojmë në Bruksel.
Politikanët, antarët e parlamentit, zgjidhen për të përfaqësuar në parlament një alternativë. E dyta, kam dëgjuar që mund të ketë një bojkot të zgjedhjeve gjithashtu, por shpresoj që ky të jetë vetëm thashëthem, sepse mendoj se zgjedhjet do të zhvillohen gjithsesi. To present in the parliament a better alternative to the government's policy. Kam parë kryesisht njerëz shumë paqësorë në protest, por pash edhe disa që përdorën dhunë kundër kryeministrisë. Duhet jemi të qartë të gjithë, qoftë opozita, qoftë majoranca, që dhuna nuk lejohet. Më shqetëson më shumë bojkoti apo djegja e mandateve. Nuk jam i sigurt që s'do të jetë shqetësuese nëse Shqipëria nuk ka një parlament funksional apo nëse opozita nuk do të kontribuojë. Prandaj po mendoj se do të ndikojë dhe mund vetëm të shpresoj që kushdo ta kuptojë që s'duhet habiten nëse shtyhet sërish. We are all united in one thing. Please don't give your mandates back. Ju lutem mos hiqni dorë nga mandatet. Ju lutem, bëni punën tuaj. As a politician of opposition. Sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës ka shprehur shqetësimin për djegjen e mandateve nga deputetët e opozitës. Thorbjørn Jagland u shpreh se në një demokraci legjislativi është shkalla e parë ku duhet të debatohen dhe ku duhet kërkojnë zgjidhje çështjet politike që prekin të gjithë vendin. Opozita shqiptare nuk duhet braktis parlamentin, deklaron Jagland në një reagim të Këshillit të Evropës. Ndërsa opozita po protestonte përpara parlamentit, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës apeloi për protestë paqësore. Ndërkohë Jagland ju bëri thirrje palëve të përmbahen nga retorika e dhunshme dhe dhuna në rrugë. Opozita e ka vendin në parlament, ka thënë kryetari i Komisionit për çështjet europiane të Dhomës së Deputetëve të Republikës Çeke pas një takimi me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi. Çekia mbështet protestat, por jo braktisjen e parlamentit. Është ky qëndrimi i kryetarit të Komisionit për çështjet evropiane të Dhomës së Deputetëve të Republikës Çeke, i cili po zhvillon një vizitë zyrtare në Shqipëri. Puna e opozitës është natyrisht që të zëvendësojë partinë që është në fuqi. Kjo është vërtet puna e saj, por mjetet që duhet zgjedhin janë mjete kushtetuese dhe në kuadrin e ligjit. Por edhe si deputet i opozitës, duhet them që fusha e betejës e një deputeti të opozitës është parlamenti. Në një deklaratë të përbashkët për shtyp, kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla e konsideroi të pamenduar mirë hapin që hodhi opozita për djegjen e mandateve, veçanërisht në këtë moment të rëndësishëm për vendin. Sepse si në çdo vend demokratik, marrja e pushtetit me dhunë apo përpjekjet për delegjitimimin e proceseve demokratike është e papranueshme dhe e patolerueshme. Asnjë parti politike në Shqipëri nuk ka drejt të dëmtojë perspektivën europiane të Shqipërisë dhe se mandatet parlamentare përfaqësojnë vullnetin e popullit. Dorëzimi apo dorëheqja prej tyre është injorimi i vullnetit të popullit. Delegacioni i Komisionit për çështjet evropiane të Dhomës së Deputetëve të Republikës Çeke është takuar edhe me kryeparlamentarin Gramoz Ruçi. Ndërsa opozita protestonte në Tiranë, një përfaqësues i saj, kreu republikan Fatmir Mediu, ishte në një takim të Asamblesë Parlamentare të OSB-s në Vjenë, ku shpjegoi arsyet e protestës kundër qeverisë. Gjatë fjalës së tij, zoti Mediu nënvizoi se edhe në raportet e OSB-s për zgjedhjet e kaluara ishte theksuar blerja e votës dhe ndërhyrja në procesin zgjedhor e elementëve kriminal. Këto janë disa nga arsyet e forta që kanë sjellë protestën masive të shqiptarëve kundër Edi Ramës dhe qeverisë së inkriminuar, ka thënë Mediu. Kreu i Partisë Republikane u ndal në nevojën për një reformë zgjedhore me ndihmën dhe mbështetjen e strukturave ndërkombëtare si kusht i vetëm për një Shqipëri të denjë për familjen evropiane. Mediu ka kërkuar përfshirjen e Asamblesë Parlamentare të OSB-s në kërkesën për zgjedhje të lira dhe të ndershme, luftën kundër krimit të organizuar, korrupsionit, në mënyrë që të gjendet një zgjidhje e këtyre protestave, por edhe për diskutimet në lidhje me ndryshimet e kufive mes Kosovës e Serbisë, çështje që ka ndezur një debat në rajon e më gjerë. Kryeministri Edi Rama thotë se zgjedhjet parlamentare do të zhvillohen në vitin 2021. Në një intervistë për gazetën italiane Il Messaggero, kreu i qeverisë e cilësoi protestën si organizim të një grupi politikanësh që është përzënë nga populli 5 vite më parë. E thotë edhe në gjuhën italiane se me vete ka qytetarët. Protesta përfaqëson vetëm pushtetin e vjetër. Në një intervistë për gazetën italiane Il Messaggero, kryeministri Edi Rama thotë se nuk bëhet fjalë për një protestë popullore.
Çfarë proteste popullore? Këtu nuk jemi përballje lekverdhëve, apo studentëve, apo sindikatave, apo forcave të tjera shoqërore. Kjo është protestë organizuar nga një establishment i 5 viteve e gjysmë më parë, që u përzu nga populli me 1 milion vota. E çudit fakti që media italiane i ka dhënë kaq shumë rëndësi një manifestimi të opozitës, ku sipas tij dhuna u nxit në mënyrë të paparë. Italianët duhet ta dinë se jemi në prag të zgjedhjeve lokale. Opozita është shumë brapa në sondazhe dhe e di se do të humbase në të gjitha qytetet. Ajo kërkon që unë të dorëhiqem. Tashmë opozita e ka braktisur parlamentin. Përgjigjen e pyetjes se çfarë do të ndodhë më pas, kryeministri Rama ja kërkon italianëve. Ma thoni ju, pasi edhe ju keni kaluar një fazë të një opozite të re, të ndryshme, që sot është në qeveri, por kur nuk kam dëgjuar të ketë kërcënuar me djegjen e mandateve parlamentare. I pyetur për akuzat e opozitës se ka mashtruar elektoratin dhe ka falsifikuar 20% të votave, kryetari i qeverisë thotë se OSBE legjitimoi plotësisht rezultatin, si fruti i zgjedhjeve sipas standardeve ndërkombëtare dhe kundërshtarët e tij politik nuk kontestuan asgjë deri në tetor, kur filloi betejë për leadershipin e partisë së tyre. Janë ata që thonë se me Edi Ramën nuk kemi shansin të fitojmë dhe duan që unë të dorëhiqem për të bërë më pas një qeveri tranzicioni. Njësoj sikur të pyesësh Juventusin se, me që është kaq i fortë, të pranojë që formacionin t'ia bëjnë të tjerët, jo trajneri i tij dhe të kthehet pas në klasifikim, duke filluar nga e para kampionatin, pa Ronaldon. Sipas kryeministrit Rama, qeveritë e tranzicionit krijohen kur ka një problem përfaqësimi. Ndërsa ne kemi të vetëm majorancën absolute dhe jemi përpara në të gjitha sondazhet. Nuk kemi të bëjmë me një lojë, nuk kemi vetëm të drejtën, por edhe detyrën të përfaqësojmë vullnetin e zgjedhësve. Zgjedhjet e ardhshme do të jenë në 2021-shin. Kryeministri Edi Rama e siguron qeverinë italiane të mos friksohen nga një eksod i ri i shqiptarëve, pasi kjo që po ndodh është vetëm një revoltë politikës sa atyre që janë larguar, thot ai, dhe që ndrojnë të pamundurën, pra të kthehen në pushtet pa kaluar nga vota. Mediat e huaja kanë pasqyruar gjerësisht protestën e sotme të thirrur nga opozita në Tiranë. Mediat theksojnë kërkesën e opozitës për një qeveri tranzitore që të përgatisë zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme. 65 deputetë e opozitës shqiptare kanë dhënë dorëheqje nga parlamenti dhe kanë organizuar një protest për largimin e qeverisë Rama. Mediat e huaja raportojnë në këtë mënyrë protestën e të njëjtës, duke vënë theksin se Bashkimi Evropian ka ripërsëritur disa herë apelin për të shmangur dhunën, duke e paralajmëruar deputetët e opozitës se djegja e mandateve dëmton demokracinë. Me mira mbështetës të opozitës u mblodhën në Tiranë duke kërkuar largimin e një qeverie të korruptuar dhe me lidhje me krimin e organizuar. Mëtej kujtohet se seanca parlamentare në program për të njëjtën u anulua një ditë më parë në përpjekje për të shmangur incidente jashtë godinës. 65 deputetët e drejtuar nga lideri i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, dhe ndorëheqën dhe protestuan kundër kryeministrit Edi Rama, qeveria e të cilit ka 74 vende në parlamentin 140 vendësh. Shqipëria, një vend antar në NATO, synon të hap negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian brenda këtij viti. Do të ndalemi në zhvillimet nga aktualiteti. Armando Sulejmani, i njohur me Nofkën në Çipuri, nuk ka folur asnjë fjalë gjatë vlerësimit të masës sigurisë, ku gjykata e la në burg. Seanca u zhvillua në spital, atje ku i mbijetuari i atentatit me 2 viktima po merr mjekim. Çipuri ose shenjestra e atentatit ku 2 vetë mbetën të vrarë do të qëndrojnë në burg. Gjykata e Vlorës caktoi arrest me burg për armbajtje pa leje ndaj Armando Sulejmanit, i cili supozohet se ishte personi që atentatorët donin të vrisnin. Seanca e masës së sigurisë u bën në ambientet e spitalit të Vlorës, atje ku Çipuri po merr mjekim për shkak se ka 2 plumba në trup. Gjatë kësaj seance, Çipuri nuk ka thënë asnjë fjalë, por dhe gjatë marrjes në pyetje nga ekspertë të policisë, ai nuk ka dhënë asnjë sinjal apo informacion rreth vrasësve. Nuk i njoh autorët, nuk e di çfarë problemi kam patur, mësohet të ketë thënë ai në një prej seancave të pyetjeve. Atentati mafios ndodhi të dielën tek ku i ftohtë në Vlorë. Makinës me të cilën po udhtonin Çipuri, kunati i tij Arjan Hasani dhe shoku i tij Orges Rexho ju bë prit. 2 persona të armatosur dhe të maskuar hapën zjarr të fuqishëm dhe u larguan me shpejtësi. Hasani dhe Rexho humbën jetën në vend, kurse Sulejmani shpëtoi pasi u shtri poshtë sediljes. Kur policia shkoi në vendin e ngjarjes, e gjeti në tentativë për t'u larguar dhe me pistolet me vete.
Dyshohet se ekzekutimi ka lidhje me një histori hakmarrjeje që ka nisur vite më parë, por edhe pse është bërë shoqërimi shumë personave të dyshuar, asgjë nuk është arritur për të hedhur dritë mbi ngjarjen. Pavarësisht se janë njerëzit që luftuan për pavarësinë, mbështetja për krerët e shtetit në Kosovë ka rënë në minimumin historik. Një sondazh i realizuar së fundi nga PNUD-i tregon se Thaçi, Haradinaj dhe ish komandantët e tjerë që sot mbajnë poste politike nuk mbështeten as nga çereku i popullsisë. Janë anketuar 1000 qytetar, por kënaqëmëria me krerët institucional nuk është asnjë çerek. Bile presidentin Hashim Thaçi, kryeministrin Ramush Haradinaj e kryekuvendarin Kadri Veseli po i duan vetëm 13% të anketuarve. Këto të dhëna dolën nga raporti Pulsi Publik të cilin UNDP e lansoi të ajntën. Vetëm 13.5% të anketuarve kanë shprehur kënaqëmërinë e tyre me drejtimin politik të Kosovës. 50.8% të qytetarëve të Kosovës kanë shprehur se nuk janë të kënaqur me drejtimin aktual politik të Kosovës dhe 36.4% kanë qenë neutral për sa i takon kësaj pyetje. Por rritje të kënaqshme ka tek një sektor tjetër. Është një rritje e ndjeshme e besueshmërisë, në fakt e kënaqshmërisë së qytetarëve me punën e gjykatave dhe me punën e zyrës së prokurorit shtetit. Pra, në vendin e parë për nga rritja prind gjykatat e Kosovës, cilat në raport me sondazhin e majit të vitit 2018 kanë patur një rritje prej 6.6%. E sa i përket punësimit, 70% e qytetarëve besojnë se këtë mund të arrijnë vetëm nëpërmjet nepotizmit dhe faktorëve tjerë jo meritor. Megjithatë, optimist për punësim janë 23%, që po konsiderohet si vlera më e madhe e regjistruar ndonjëherë në anketat e Pulsit Publik. 71% të anketuarve dhanë përgjigjen se ndihen të sigurt në rrugë, mirëpo nga komuniteti serb, 10% të anketuarve dhanë përgjigje negative. Ndërkaq, 59.1% besojnë se mediat gëzojnë lirinë e të shprehurit. Anketa u realizua në nëntor të vitit të kaluar. Peticioni për bashkimin e Mitrovicës së Veriut dhe Mitrovicës së Jugut ka mbritur në duart e presidentit Kosovës Hashim Thaçi. Kryetari i Komunës së Jugut ka kërkuar nga kreu i shtetit procedimin sa më shpejt të kërkesës në parlament, por ka hasur kundërshtimin e ministrisë për pushtetin lokal. Kryetari i Mitrovicës së Jugut, Agim Bahtiri, ka dorëzuar peticionin për bashkimin e 2 Mitrovicave presidentit Hashim Thaçi. Bahtiri ka kërkuar nga presidenti që të marrë iniciativën që sa më shpejt ta dorëzoj peticionin në kuvent për shqyrtim, ndërsa tha se përveç kryeministrit të gjithë e kanë përkrahur atë. Po presëm që vendimi i cili do të merret për Mitrovicën të jetë sa më shpejt, jemi të zhgënjur mi proceset që kanë kaluar kaq gjatë dhe nuk procedohet në Kuvendin e Republikës Kosovës. Pas takimit, presidenti nuk ka folur për media lidhur me këtë çështje. Peticioni për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për kufijin administrativ të komunave nuk ka gjetur mbështetje në Ministrinë e Administratës së Pushtetit Lokal. Kjo ministri vendimin e ka arsyetuar se propozimi me peticion nuk i plotëson të gjitha kushtet dhe kriteret ligjore. 16.594 qytetarë të Mitrovicës kishin nënshkruar peticionin për bashkimin e Mitrovicës në fund të vitit të kaluar. Iniciativë kjo e kryetarit të Mitrovicës Jugore, Agim Bahtiri. Vlerësa Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë. Në kuadër të negociatave për dalë me një kandidat konsensual në zgjedhjet presidenciale, kryeministri i Maqedonisë është takuar sot me kreun e lëvizjes së BESA Bilal Kasami. Por Zoran Zaevin, opsionet e bashkëpunimit mes palëve janë të hapura. Pas përfundimit të takimit, kreu i lëvizjes BESA Bilal Kasami theksoi se mbështetja e tyre për kandidatin e përbashkët nuk do të jetë pa kushte. Ai tha se do të pranojë kandidat që do të përfaqësojnë të gjithë qytetarët dhe nuk do të ndajë ata në baza etnike. Ne si lëvizje BESA do të përkrahim një kandidat i cili do të qëndrojë mbas marrëveshjes të cilën e realizuam me qeverinë dhe gjithë ato çështje, por edhe çështje tjera të cilat kanë të bëjnë me marrëdhënie ndëretnike, presidenti i ardhshëm duhet të ketë një qasje pozitive dhe të kontribuojë në relaksimin e marrëdhënieve ndëretnike.
Kryeministri Zoran Zaev pas takimit tha se ka prezantuar idenë për kandidat konsensual për president të vendit, siç tha përmes një analize të detajuar të gjendjes një emër që do të jetë i pranueshëm për të gjithë. Kam mirëkuptim se si opozitja lanë të hapur mundësinë për paraqitje vetanake në zgjedhjet presidenciale. Janë duke i shqyrtuar të gjitha mundësitë, por jam i lumtur dhe falënderues për shkak se pranuan të bisedojmë dhe të dëgjojnë argumentet tona se pse duhet të bisedohet për një kandidat të përbashkët. Kryeministri Zaev është shprehur optimist se deri në Kongresin Partijak do të arrijë që pozitivisht të përfundojë negociatat me partitë politike, siç tha për të gjetur një kandidat i cili do t'i bashkojë të gjithë. Pas takimit të pasuksesshëm me liderin e ASH Zjadin Sela, kryeministri paralajmëroi një përpjekje tjetër për të biseduar me përfaqësues të kësaj partie. Instituti i studimeve të krimeve të komunizmit boton kolanën prej 11 veprash me memuar, kujtime dhe dëshmim mbi të shkuarën komuniste. Ndjekim së bashku këtë material, këtu do të ndajmë bashkë në Mirela Milori, mirupafshim. Instituti i studimeve të krimeve të komunizmit promovoi kolanën për 11 veprash të vitit 2018. Drejtori i këtij institucioni Agron Tufa thotë se kësaj here dominojnë rrëfimet e dëshmit okulare, të rrëfyera në vetë të parë, nga ata të cilët e kanë vuajtur në lëkurë atë periudhë. Format e rrëfimit drejt për drejt, intim, siç është epistolari, ditari, kujtimet dhe format e tjera të dëshmisë, pra memoaristike. Pastaj vijnë libra të rëndësishëm të studimit, sferës studimit, mbi dokumentat e arkiva, siç është Krimët e komunizmit, një histori e shkurtër për mirditën, dhe vijon pastaj dhe përmbyll. Me mjaft interes është edhe botimi një albumi fotografik, ku dëshmohet qartë retushimi i personazheve dhe mbivendosja e personave të tjerë, të cilët nuk kanë patur rëndësi në momente kyçe të historisë. Retushimi i historisë përmes fotove, ku flasin vetë foto dhe fare pak tekst. Ngjarje kyçe për historinë e Shqipërisë, dhe sidomos ku është gjithmonë protagoniste Enver Hoxha, Nexhmia Hoxha, apo njerëz që regjimi i ka pasur bashkëpunëtor të zellshëm dhe i ka pushkatuar, i ka linçuar, burgosur, ata pastaj më vonë nuk ekzistojnë në foto, janë hequr. Janë aktorë të luftës, janë që në fillim ata themeluesit e Partisë Komuniste, dhe pastaj në vijimësi është gjithë historia me vazhdën e saj të përgjakshme të luftës brenda llojit, pra të luftës brenda komunistëve të Komitetit Qendror. Rrëfimi i së shkuarës përmes këtyre librave është një anë, ndërsa shpërndarja e këtyre dëshmive dhe studimeve është me mjaft rëndësi nga ana tjetër. Besoj se në këtë pikë kemi e përsit pa diskutueshme nga gjithë botuesit në Shqipëri, sepse ne kemi bërë një database të saktë. Librat gjenden në çdo bibliotekë ku ka bashki Shqipëria. Domethënë, në bibliotekat e bashkisë së qyteteve tona shkojnë nga 5 kopje. Në të gjitha bibliotekat e universiteteve publike dhe private, në disa prej institucionet më të rëndësishme dhe në disa prej emrave si listë të studiuzëve më të mirë dhe të gazetarëve. Këtë vit për herë të parë ne do të nxjerrim një kontingjent në librari për dëshmuar prezencën dhe jo për fituar, pra një 100 kopje, ndoshta 50 kopje që libri doli me i bë botës me dije që ekziston ky libër, ka dalë. Instituti i Krimeve të Komunizmit për botimin e kolanës vjetore ka në dispozicion buxhetin për 3 milion lekësh.